Ala lezet këtu në Kosovë, aj vof, ama të rrit ymri. Pasha zote, miliona nëzicër e në diaspor nuk kanë vleft, sa ka buka me kryp. Qëto, në qëtë vend, qëto. Oj, Martino! Oj, hadë vot, hadë, oj, me një këtë ahogë shazabër, oj, shpirtë, që, nuk ka me gru të edhe. Uf, të gëzoftë shpirtë. Pasha zote, një që e kam gru, jo që e kam gru, vish, masoj njike, një, ma punëtore, dë, ma gjallnike, tre, pasha zote, kofën e jetë, në pesh, kjo ta me lëtashet. Rruj, apo ujë është allahilisht të 5 dakika me mu. Vëqë, na të venë, kësë na të pash bo zote, që të, bol për bol me lezetin, po ullëna. A, të lumë shindurë. Njërë të boftë. E, o dajnë, shka bo në të avlodha, ja. Po ta determine që të dhëne, i kryva, ka dole, ka dole, shkun mirë krejt. Na ka dole ploni, mirë, na ka dole ploni. Mirë, na ka dole ploni. Sot e mirë, ploni, na ka dole, mirë ploni. Po, biba na ke po basën vlo? Ja, së kam posur dhe zutë, s'ka dole, me ta menë s'ka dole, hisi nuk e po baso, gjithë ditë në gotë, s'ka dole, këmë për jo, hisi më bëgjë. Mirë shumë, më së mërë në spital. Jo, mërë në shtërë, pëshëmë që? A gjonë smutë, a shka? Jo, zëte, mu në qysh po ma thët zemra i në spital du të me konë. Se u bo për kryp e kip. A ka gjithë gjonë, shka? Jo, nuk i kam ro, nëse kam prejkë me dorë, shka zëte vish, ndeshte mi a marë tapijat, e nuk i kam prejkë me dorë, nuk ka si. Jo, jo, ti jo, vesh, apë të kujtuhet që ka fëllëm na unë t'i dje. A ma një t'i zutit. Jo, nuk ka si, nuk ka si, ha. A din që të thash në kumpësha? Oj, ma një kjo, opa sha, zot! Oj, ta hongësha shpirti, ta hongësha. A din që falem dje? Që të thash besën e ki që kime po në zavuja? Ja, be, mësë merë me ta, ma një kjo, mësë merë. Jo, u kry, Martet! Jo, sha zote, u kry, ajo pun! E, shashto, mësë merë me ta, shashto. Ja, ja, e kanë kry, e kanë po për kry për kem vlasnia, me që të tu. Vlasnit e mi, po, shazate dhe mirë. Në lidar kik, në lidar kik dreshjo, shka ka ndodhë? Shka për të di gjonë, shazate? A zëte, në në jëmë shku dje, të baca vlo i modhe dhe të baca vlo i vogli jemi. E shazate ti te ku morre te kam pështjel në zavaj, se po mnin ajo dreshje e minja. E të kam shku, ta kam pështjel kryt komplet, e ta kam pështjel edhe dërën. E kam shku të të mitë. E ti kam thirë dy vlaznit, thash qërën qitë dhe deregje, thash unë ka pru baca vlo i Martinit biba. Thash nga ka rehë mu, Martinin, nga ka shononën, bobën, ti kom kalzu. Ja, si shdash në kalzu. Krejt, shrazëte. Thash pu veshën ata për nga shqeqin të lo. Ja, ta jënor dhe kanë kryt, ta kanë re, baca vlo tonin që pët kalzoj. Nuk e di, jëm edhe pak shtë si e dyshim të e ka pranu spitali a jëse. Me qykë të sakicës po i kom dëtë, me ka një sakicë në dërë. Ja, ja, ka dëtë, me një kjo, unë e sëtë kam qyrë gjëditën e gotë në përëborë. Nuk e kam po kërkunë. Ja, ja, nuk e shëti, nëse dënë me po, më shkën e shëmë bulnicë ato. Se këtu nuk e shëmë, o. Një atë dëtë, ja, se për kurriz nuk e di, po për dure kom thyja kam, po t'kallëzaj. A zëtë po më veke zhëna pitina. Ty gjuna për t'vjen pitina? Po, pa shazot. Shazot e mu pitije. Pitije, e shkautu t'boaj, e shkautu n'a boaj. Të morë gjuna, thej ka haloje t'u fulla, haloje t'u dosh me ta hongër gjolta, halosje mu shmena. Jo mërë, nuk ku puna gjolta, po me re, si shdosh me re, me asim. Po a i ndryshe nuk merë vesh. A i ndryshe s'merë vesh. A ti pa i kërsit, pa kryt, a ti badihova. Jo, shazot e t'u kalzun, t'u më reft mu që t'u një damor. Besën e zëtit e ki Martin Luga pa ta hek shofë e se lo. Bele kjo kur gjësa, kjo që pëthojnë këta të rritë, veç titëll e është. Se, sore, halo, halo se kom kry, halo ka borë dhe baba. A zëtë me të pangu ty ma mirë ishkon, ishkon pun për fillimit me të ngu ty. Po, shes a zëtë, kur nga kërsit ke kurrizi. Ja, më se në nena, skoder, vlad, i kam shu të kefumit, i kam shu të vlave, skoder. I ke shu të vlave? Po. Sa i ke që për nevoja për shka? Bina edhe do lokumë të sanë, që? Hajt bina do lokumë. Se për dhe më amëllësu mas këti lojme, a? Tash bile për festojnë, bile për festojnë. A pesha është farë gruje. Aki shonta original, ose Coca-Cola. Original, aki në original. Jo, s'ki nevojmë ju për reklam pa pora aty në... Jo, maj po, në asë për bjellafe. E pina të ujë që të rina, qka do është? Lokumë. Lokumë, lokumë aty, lokumë jam.
Lakum. Ja! Forzohen që ta fëmi, bre. Shta. Kukun. Gjusha drekës, unë halo fjetë. Qështë të fjetë anë që ku këmë rrisë. Me pas punu. Jona që kësha bon. Dhe penini. Dikuj pula si bojnë vojës në përstrufë. Më bojnë mrana në salën. Dikum thonë grusë. Dhe a dalopë një në qëllë. Në qenë të bojnë vojës se është kësi sej. Asë një se thënë keti qëllë. 13 i ka bojnë dhe 200 i bojnë kjetë vjekë luqë. Qëro. Interesant për prizurët banjës him. Eju. Eu ku je bivi heta po shashaj. Mo, ta hong shalyuçk. Ti rufsham sti që te të lirë. Kuk. Eve nuk ka hupuar në bërë. Hes di shka bëjë. Dajmë kër këm dosh në bëndë, shka një herë këm bë plonin, e këm menu, kësi jo në imë rosë. Si pa kry, ka e nun. Po fun një sholë dhe të më delë mirë. Një jetën e këmë të mirë tash. Allohi, një thofë sha 9 vjetit. A dhe më ngup me 3 vje. A e rëd, i huj, e rëd i keq, me më qitë mund pitrullit tem, pitrullit babës. Kërgjë! A tipe. Po vallohi. Po tybe. Që kemë lesë. Po se Martini me prej kaporet e gjithë e ku mashtru. Pallë shka bëna i mje. A më kësi umna e kom njetë me prej në moral me. Vallohi, Balorano. A din vlavit një e bo këto, po s'kom qarë. Pasha s'dojtën kur Martini që kësha bon, po bjena e grujatina, unë e po të të një e bo qëto. Ja po kismetë dhe drejtë, unë njësa të aj. Isha ola në shpi, këknus, ha. Martino! E kam jetë me shku me thonë. Kore ke pas gruën të që su në ke marë 15 vjetë. Qa gjallë në malë që e ka hunën matë malë pak si të këthime në ngë. E di unë shki. O qipë, jo vallohi aja. Aja me marë dhe mungë për rëtë e somës. Me më qitë kanon këtu me më thonë pasunia është e jamja. Që valë, hakurje. U bo shka u bo, po shkoj. Koja nun. Ejo. E që valohi kanë menu. Që të shtojnë letë me mu. A një së dëma se e gruja ti. Pesha. Ma për fisnike se ku që i sës që ka qitë. Që ka qitë me mu, këna me thonë. Hajda ajo për dësuzë. Për që ki vlovë jam që hëngër furë. A një shdali me ta të në bërë. Në pikë shivit mua. Ja njëna, ja kënjën, ja të dilpishpis, ja hup. Ma ti kësha hupënë. Aha, jo vëllovi që ka një zonën, një sërë kjo. A shka kom ju bon, po të kaldëzë kom i qelë varë, zhugën kom i apështi. Ua, Martinu, a ku ha mirë dili. Ja diranin edhe ti. Qëfje? A vljodhëm. A jesh nësh? A pëllodhës? As më përshaf, a? O, harë u vëmë, jepa që të të kam vlona nuk e sinë. Do këtë kam jetë hatërë në shkëmë? Ja, hisën. Qëfar hatërë i mërë me ty? Më bëshka më mbon, që i unë sëllë në unë. Për një me për zotë? Mishin me ma hungër, o, është në di që i ma lepa, më ki vloja. Do të normal që është orë s'këna kanë matë në atë. Hikë vëmë! Shnet, o, bërë të vërtet në. E vërtet në, bërë të vërtet. Ti pa ta mjellë do kje, pështi ma shpije sënë. Po borin sënë javë heka më do këtë. I gjishmë lu borin, po liru bujën. Dhin ta o bëfës. A kjenaj ka, kjenaj kusha.
Ja, ja. Me Monikën shtoj piva kaj kafe. Monikë, bira e kafe bërë. Ja, se bjene. Ja, më kur të një që jam në borë si miro, shtatë shki jemi hi. Ja, i ka jetë katërë dishka, se e kjera nu bërë sa bipa. Nuk ka faj, nuk ka faj edhe ajo, po. O dasht mi avon që të 2500 euro bërë sa bipa. Po gutëm, a? Që të 2500 euro se të ka lypë më shumë aty. Jo, 2500 euro, më ka lypë më shumë. Po kur s'ja ke dhonë atë, tani ka lypë. Po dhe unë zesh ka pas faj. S'është një më një ka fjallë të grove. Me ka dhërë drejtë, tash më s'ishtu ka kajë këtu. S'pirët e ka të mirë, po t'ka zërë. Aja po. Manik, jo! Ja po, pa di hova e fi. Ja typë. Bina i sokë, kërë e këtë. Ja mëra, kërë u konë mirë, kërë u konë me të skapërë më tash. Nga, qëre me qu me drejtë, edhe na nuk jena bashkë trahatshëm, edhe na jena sërtë. Edhe nuk e kina rrugën bash, a din që me thonë, ju bë tash, ja, une, po s'bon me përmenë, dhe se rrugën, ako marak, rrugën më i flisht, mu më, t'kallë, ja ti, pa i babgjushë ju në me sot pali, ku kish pas hingjë na. Kada, shka dole ti? Ti pes më nëjë, ke thash hajt dalë, pak të shohë, se në... Spova, sot gjithë ditën e gotë, spova, bu në marak, a? Fjetë, isha pas me të kukër shpinës, kish pas me të guja qilë. Ish kon të ndorë shpyrti për pak, tri mi cëkuja më hinë në ma qëtën gjumin në fëtë. Dishysh të pava anër, pram të kam pa anër. Mua? Po, dishysh ishe kon bela me dikan, dishysh... Po, dishysh si shenë shpetane. Adi nuk eshtë trulli jo, në dikon tjetë, dishysh kishe ardhë dikush. E ta dzoni dere... Nuk ka mirë mi kalëzu anërat. Ha? Anërat e këshia, nuk ka mirë mi kalëzu. Nuk dalin pranë verë. Vi që anërat e mira, o mirë mi kalëzu. Tani pranë verë, i pësi ka hyp longi shilnë, tani edhe njeri nuk kom pash fasi. Ty i bedhone me t'kallëzë drejtë e këm pa unë një onër. Në s'kallëzë, ma mirë. Jetë mirë e këm pa unë. A po? Pu. Kishë t'u kallë shpija, Martin. I dreshë, e hongër, qështë e onër. A ma interesant një ke. Kretë mobilit t'u kallën, me shka ka mrena, edhe gruja t'u kallë. Ja, ma përshë. Mrena. Ja, kera. Au! Si bëkë sonë, po. Ho! Se... Vishë t'i pështuve. Edhe shpija pështaj zidnët. Ta një irda une, rosha gajret, ashtë hajtë po se shqy që ka pëtu shpia se gro gjonë se duke. Ja marrë si jojnë, farë gro, i sholla së mle zoti patan se shazët të jënë. Sholla, sonë të desh, të më rukë me të truq. Zahar që jini, adi i pa që të fjole që të sanë e që të është, ne me lazëm pa. Shka me bënë të shkjo këtë dynjo që shto me gojle me probleme të loshë. Banja hala. Se në orë më kënoqë këtë dynjo. Jënë të demë, bëtë bibë se... Pashë zutin pës... Po gjithka kjo orë pësën ka dipë. O të gjorë sem të mujtë me të thonë se dyqysh... Po më vjenë edhe si erën edhe si... E qëre, unë të akumë bëha lal... Gje që i morë të hygjim me gjithë gru më ratë një 2-3 herën e di. Ti më nëshme thonë juve që... Njesë kam prek me dorë. Ja pa. Jo, më një ka do sa ka mujnë, ti ke silë në mujnë. Ja, aja s'ka silë dhe që aja më ka picku në të hëllëni. Frimën më ka do, a ti ke silë. Mësë të shanina. Ne, se u bu halal e më kumë bu. Rahet një e një që një më... Po ti të bëj halal, a se i shkik e ju, vëllë. Mësë falë gjo për manikën, se po të kalëzoj u mjetë hotë. E, më bu halal, po i morë me të kalëzoj di shka. Ka dik u shë? Ja, me pas dik, ma miru, ko... Se kur gjo, ish më shilë me vërrime, se në 3 ditë poni, hajtë. A mu... A di që soju me nubër me të kalëzoj? Qim u isha me vindus, qim u isha, smisha, kur qysh. A, kësë smet, sa dhe këmë bo njetë, ma mirë vënë se kur, Martin. Së më lojë të harë, në e sanë që se di unë, a? Me lojë, do me dalonë dhe e vërtit, që thash të këmë ponë në shpijën të u kallë. A, din... a dishka se nuk i di unë, a shka? Ti, a, kur se ke ditë. Gabimi e, mo që s'këm kallëzu në fillim. Po, hajtë, më zbona në sebep e fesat zimë, që ti lugë avti, po i shkonë hoki me herët. Po, si, a shmjarë, ditë, sas. Kë nuk ka punë e lirë. A o, dishka që do të me ditë? Ta, s'bën pa e ditë. Nuk bën. Pane, të falë marë botë, është përse më një kjesë ku ka këtu, a kone e se lidhe me ne, me si familja, si shka? Me grunë të une. Me atë shkik, me atë meqë, me atë përdesusk. Mëma, bëtësabim, më s'falë gjanë keshë, po t'kallëzoj i shola së më le zote pa ta, se nuk di shka bajnë. Manikja mi ka shqelë, sujtje dhe gjithë. Juuu, bo se ta gjojnë i qithë. Ja, ja, ba të sabibje. Ju, bo gërë ko bëllë. Ja, ja, ba të sabibje. Ta për gërë për tukë të shë. Mi marë dy ani, a me nejtë pas një zë banë. Kësh, o ti. Ti si e për qëto, e? Ja, zë. Ngëm, Martin. S'pes gati ma shumë për t'hinjë direkt në tim. Sot mi i po të s'pare, këm zë mëralu. Tre gjem me një shikë. I mojë që pa temin. Patriki, pa se bip ti e din, Patriki ka lje këtu, ti e din. Patriki, një po. A ka lje këtu Patriki, qësh i të në vetë për gjem? A për di gruën, që nuk e pas morë 15 vjetë heq. Po se qështu, në këtë një herë si mërshim gruën. Shka di, di shka martin une, di
Merën se fostin e nërgu. Nuk ju morë me shti. Nuk ju morë më bo se bep me të prish me gru. Ma mirë vënë se kur. Shka pa të bilë? Afro më nga. Ha? Shka pa të bilë? Kër e konë ti në Zhvicër sa e ke pas gru në këtu. Po. Tri herë kom zonë i lozën e shabonit. Dënët nga për dërë të kësi pipras dërës. Dë. Të shku në shpit vetë. Brej, thisha si grus tonë, në rrë subën që të këni për porë, thë ke jo kësa koki. Pse, thë ke, dalë ma aty në prezur e këshyri, mësë po je Martina e ke mollin. E tina, aja, për sta e kish posë. Pa të bimë. A ke po gjollin tënë që e ka unën, që si pa të ligjonë dhe të këthimin në në gjathë pak. A? Po, në kishë orëzu, këni pa thonë orëzu gjolli këto. U, dosh, më të thonë që ashtu o ti gjollë. A, di që më konë dy muja të remot i smut. A? Po, thushën pa vetije, dishka, ha? Harresa, dishka. Ku më rove shko kështë i grus tonë? Patrik i se i uti. Me keqore dhe për të thëmë. Qysh? Ja, son, lirë ishë bënjatë gënën, a qysh i thojnë asojnë. Analizat merë janë në bishtë bëthë këtu qiko. Ndollë të i uti ma hëllë si shtu ako. I lasë të apolli. Rogoshi këtë katunit. Ti e ki po në shpitun të kësi me done ndohet të kësi prej ashta? Tri herja ku mund të furkin të uq ka sanë se gjithë. Dresh be dresh, maj mund. E që pasa bim të mos më kalzu me vakës? Po thisha pu bona, onë se be për të prishi me gru. Kur s'kum po s'jef ti e ditë që kum po s'jef daj ma fru pun. Pasa bim po është me so hishi kjo, a kjo arme ne shëllim të kesh. Sinjal një që bojnë dy. Pasa bib, edhe një herë më ka du me të vetë, a është e vërtet një shikjo, a i ka do me mështi me gru. Une, kur të më pudam, del në ashtë, kur të më një dakëshyrmë. A më këse herëne, është pipa kuj, që ashtë të lage për. Këmë ditë që ki me morë me të sirë, shë në ki me botë, shë me një dyonë. Qëre, gjollit ashtë, edhe të ka martu, zinë që e ju ti më zbozonë. Shë me botë. Ja, ja o këmë pëtër. A? Ja pa sha zotën. Unë e shtashtë të manikja të shkja. Ja, më ngu mu me se bë me zonë. Shka? Shka se bë me zonë? Pa e bë nuk shikur gjo, haj. Pa e mos me bë me zonë. Një gjojnë ma shumë. Në arka tonë me më hikë të unë e në zvitër gruja. Me ne ashtë njerëzu ka të unë i tipë. Po më vjen keqë që sënë ta komërujtë ftyrën, po ta shti ajo që sirë dure që sirë. Me ne ashtë njerëzu ka të unë e në këtë në zvitër të punu të Pica se i ditë në më kurë, së këmë këshyrë si njëri, vështë si dreqë. Ama të rëfurkin ta me skajtë. Ngëm, që që e kima shpijës ta lashtë. Shka, shka që. Ngëm unë shu e kretë. E, mërë batë. Ja ka një zonin këta mungën me mbo të lavere, me mbo qivija, me mqitë për shpijën. Ta shu ka zërë, aja është një fitilë. Ta shu në vështë këkër shpijës, kësmet. Ta vetë ta shkopën, kësmet këmë shti ta shë edhe me meqë. Që ta meqë tina që më rehen mu, pa ishtë ti me rejë edhe këto me bon gjak nuk e lu. Edhe kësmet unë në fund në fitim. Po, a më so, që shtek, të këshim, të shpja lukës, të po, të bo, hojde, pojde. Shkuva në shpi. Kose fem një disë, po së mosh këllë këtë që e rejë, ja? Ja. Martin Gjuftreja, Martin! Shëllëgojen, u kry, ti me mua e kreve me sotin! Hadi! Martin, ma mësu merë në qofën pleshni, o, Martin! Pasha, zotës, ta ke furë ma ki dirë me konsen. Kapi? Martin! Me shtu ki orë, dhe në përjoshta! Martin, mos është gjëna me ma morë ftyrën pleshni, pa bosën! Mos ke këtu pa zabib! Mos ke se aj garant, aj ka rajt, aj ka shti, aj e ka shti. Shëllikojen! O Martin, mos e jënë të në morë në qokë, jënë të në dopi fmive, mos u merë me rënë ato në këto Martin, zë shkaj këtë. Shka rënë këtu, e ka ditë fërë një gjolli, Patriki hunë në shtrenë, kërkush asë bada së bërë. Po Patriku, kur u rëzu që ka një vogli ka shkloshe. Qështu më kene rajt, qështu më kene. Po mo Martin, zë gjëna, po Martin për i zatë zukit. Demon, na bërtemin, nuk i moshka, edhe kanë zojo dhe Bobës, edhe vlozni ju kanë zojo.
Ke du mjo kalzuar nani kalzoja. Ka pisanet, dile për jashtë. Ani vesh kur të mërë dhe. Shka kur të mërë vesh. Dëvërtetën. Ska dëvërtetën. Shka tërë ki me pas fungë. Ska dëvërtetën. O bo. Ti u bo në ti me masi. Me madrat mu për masonet e dirë vjesën për ju. Hajt se besën e zëti të ki të ke morë ti bibën në gji. Të këtëri sa dish. Dile për jashtë. Une puno, une muno, une derd njërësën për ju. Ju me 300 foshet zeza. Ja, shtumë ka ardhë. Pak ma ka morë me një. Po thusha adi fmije, sabija adi zdi njëri kasi. Ja, ma pasha zotës, ta ka hongë Martini mo kjo. Se pise ka ardhë kjo për njëme, në ka përzi qpinë, qështu në ka bo shpinë lukë. Ja, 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 ja. Ajo mo me pshurën që t'prangë temin, jo. Bale, ka krykje. Ma? Ja? Shuj se miru bu, që cilimi këm posë, qysh mi prish të dy, shme mës me po atë kudër kurmu, e lëshej, i sholla e ko për i mes e këthemu, e ta shu një di planit e mija, ta shu kjo njësë, unë një diska, shuj se miru bu, që ashtë, ti e mu më bonë me më qitë mu hera një më përzon për shpi. Me një femnër, për shka kanë thonë, fluk të gota me në të shkurt. E mëthër për shna mërë në qatë. O, Bob! O, hajde! Ču o bo, ču se o bo. O, hajde, hajde. O bo, kakar se o. O, hajde, vlate me, hajde, hajde. O bo. Po që shi? Mirë, valoj, na, shna, shte. A i mirë. A i mirë, që? Mirë, mirë. Mirë me thonë, o bo. Sha pas ka pjellë. Sha zëtë, zëtë në vita, o bo. Qka është? O më lëshaj Martine. Jo, be qëfar ti? Sha zëtë, po. Po që shë baja pun kështë? A zëtë, zdi shka me thonë. Qysh me më të rëqoja, për qka, qa bo me? A zëte se, a zëte e kom lën eshnat për, nat, për qatë shpi, ku më punu sa ku mujt, i ku më bohu zme tomve sa ku mujt, se qka e gjet, se qka dresh që një rëtullun met, se qka i hinën dresh një të ndrëveq, u ortëm ka përlo për pora, kapi ku fera dili ashtë, kapi ku fera dili ashtë. E o që në paska është ti në beloj, aj qenë, e shku... E po është një allër të keqe, e po është një sot, dishka puna mirë, sa e shku... O, po, mazi po vjerë edhe piti e morën pleçnimet kërit, sa im ka kërit bolë, po. A po thut që ti kush në s'ke bo mutër, heqa? O, pa shatë momën, zot, as një sajt. Zibes të zoti, veç aja mu nu për ta. A, ke të ratë të ua, ke bo në isena, ke... Masa puna që ty le polë që ne ki prun. Jo, po, për që ato pare une e ku më thy ku rizim me opru, ato e në kam pare të punës themo, po, po jo. Po Martini për pora, dhe në gjo? Po e ka dit Martini, i këna kry në hësope, da i 4.000 ka që bazës vloj, ku më thonë 5.000, ku më javë që të mive, e e ka dit atë. Që është 30 vjetë martes, ju këmë kalu mirë, thmit mirë, familje mirë. Zdive që une... S'kom të është qore, pa ju ka lëzu ordhë, e ka shti dikush. Une menoj, që baca vloj tina, erdhëm thamë ke prejkën mëraj. Ja, bes ka shanseve tani më kanë shëshni me ta, jo të burri mirë. Po, qëpar mirë, o bob, nuk e njeti atë për dëlla Virgjie, nuk e njes a je ka shpirtin e zi që i ken këta, a ju që për i noti, u që më kanë gjitë i ftyrë, u që më ka morë ftyrëm të fi, o bof, ka me mdojnë, po që jesë zesë pa bose. Jo, bive, jo, bive. Pa shatë momin, zot ka rajtë, se so që ashtu. Ani edhe në djollu më preke, ko djollu dhe i ke unën e shtranë, si i lozi. Pa djollu urë zumëre? Njeri ju dikë që 20 vjetë. Aj e ka shti, aj qito, qit pun, e ka po. Ke boti në isena, ke boti në isena. O pa shat qit dit, e qit dili, e qit reze jo. Traftu se ki? Ase kom traftu. Dhjil s'ki kur gjo? U zot mo se berve so kum punu e kum dirë njërë. Por e të përdu që i din për qatu. I din pa shat qit zot që qit ashka vete, fol me ta. Musa puna që na qive vete, mus na ke raj neve në isen. O jo pa shat modin zot o pa ca vlo, që ashtu që është kum thonë, s'ka lonë zez, pa ca pi. Me të
Ja, therëbime se t'i aran e ki. Pa thon edhe për nanën tën, e kum po t'u i këty gardhat, e s'kalon zesa, e për shift, me nër me thon, para juve, hëngër mut për nanën, aj qitohen, aj bama ka. Te Martinis, aj s'pe pranën, e veta Martinin, kush ke? Tu pi kafe ke mba ca vlo. Tu pi kafe. Ka dal mutër, ka dal, se aj biba mund tha, bebe i kerfi, ketë qakoqe, nuk ka thonë për nonën këtu në këgjo. U pasha qitë dritë e qitë dilë, po e kum po të e këtë gardhin, e kum po e ja ka bo të zezat babës tënë, e ju s'kini pos as pulla, e ju një kam fukaret të dek, e ti të ne e kem su qka është laminati, e ju s'kini pos sen për para shpirtet e ju nonë ju të krejt katunet e din të i këtë gardhat e natonin, kitonë e s'ka pas lonë të zez a dite po më thonë. Po së është qështu shpëthu mutërë, se neve në tha ditë kur kem në qërë, o, e është do në vergji. Nga ne bomë shëndër. Fol, bomë, fol. Na, mas pare, do të me të fjellu mirë këtë punë, se kjo nuk është punë hajgore. Na, këvë kësë me që të shkëna të Martini, edhe e vesëm qka qysh tek. Apo, këptani. Edhe së du mo këtë lafë me një të këshia s'ku gjenjë. Dere sa të fjelluhet, gjdo sen për këtë punë. E përsaj, për këtë mi gjëzbib, unë mi gjëzbib e këmë pas dast e jaram, edhe ju e dini që kam raportin. Mirë, Bob, që është ushti? Kështë që të thërë burat kejtë edhe këvë kësme këtë punë nga me kryje sante, se kja fjallë është shumë e ronë për familjen të, nëjna kanë familje të hanë dënë, ndërshme të respektum. E kja është i ftire shumë e ronë për neve. A, mirë, Bob, që është ushti? Kështë që mësë diskutoni ma shumë heqë këtë punë, të që ka janë vërre këto, na këvë kësme me burat e drejtojnë këtë punë. Për hajë kurët. Shnash, qëmë e nga. Rrëk të mërë, mësë mërzet. Të nërreqet kje punë. U kry kje punë, këtë punë na e kryna. Hajde po, hajde kështë. Pri e vlatë për bora. Hajde po, hajde qështë ushtë. O, ta këshim isha për natë Martini. O, Martino! O, Martino! O, haja! Aje kësoj! Aje kësoj e burë! Hajde, hajde! Bo, vësha Allah, hajde, mësë gotë. Jo, ja, unë të gjëllam ti mësë gotë, se unë jam maj malë, unë jam malë. Kam pravojt jetës e sana. O, a dhondër, bërë. O, dhondër, shushi, a e mirë. A e dhondër, a e mirë, shushi. A moj dullë? Nëm, që ka dhe. Valoj, nëm, nëm, dhondër, shushi. Nëm, jenë, a e mirë. Mirë. A ta shpiz kejtë rahash nësh? Po, po, mirë. Po, jo? Shushi, valoj, nëm, nëm. A e në krejtë? Mirë, a e në krejtë? Kesh nësh rahat mirë njerë. Hadë, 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 katastrofë, tha, diqka zdi që a the, kell shuë, zdi që a the. Shka po me kjo puna jote me Monikës e shumë be mirë, kjeta dhonër. Deri ta është mirë, shka po në qyshe e lëshova, qëshar puna dhe të lëshova. Hadë him rena folim. Kadal, kadal, të krim shtu. Apo him rena, miko? Him kës me të him, kadal. Him a më një herë e ju, masane i besoj që hina. Ani, apo ujshmi pra, a ujshmi dikun? Se nuk është bashkë po habet se... Ujshmi. Po, po, ujshmi se... Se doni himrena, po ta shush doni. Që boba flet ma mirë, se ma i malë është. Valoj, erdo në kata kata, erdo mirë, te që shi. Mirë me do punë, me do sana që ka. Të rrit njëra, mik. Vezin. Së më lezët, asë më pijet. Pa shë zote, me të kalzu drejto, mik, aso në s'kam posë qef për që të punë me mordë. Ju e dini... Unë jam konë në shpit ju, jam konë si në shpit temë. Dhezër? Së përmoj, së përmoj. Ki gjoli pak ma nervoz ku ka ki. O është në më nervoz kjo, po? 30 vjetë martes, kër, në plesni, që a puna ju kështë? A përna i të fillon me qëtë punë, be që shosh se valoj, ko gjoni fa problemin e ka dollë me qëtë gjoni me fundit. Këtu mo nuk kishka të fillon, as nuk kishka mirësh mo me këtë punë. Nësë gotë dhondër se si... Ja, nuk ka punë të gutë me mo. Ndash gutu, ndash ka dole, që ajo është ka menu, kish pa dole. Nga dhonë dhe që ka du me thonë në tyje. Nuk e di sa e dim të besa e dim, përveç për ta përkujtej. 30 vjetë zvizra, 15 vjetë zvizra e kona atje, kjo vajza jam, këto t'ka prit. Jetëra e në për grybet atje, ja, në për këtë posë, në i gru tjetër, ashtë ke posë. Ja, ka dole, mik, ka dole, vish pak, fuj gjallit më së gutë. E vlad më sëgot, më sëgot, unë e fulli. Unë e kam shku me punë, nuk janë të rahen. Shpo thëmë në që s'ke punuti. Unë e kam derë njërësën për qëtë ven, e kam derë njërësën për qëtë shpi. Po nuk u kona det mi marë granimin, ti i konë, vetë i konë, sa ki nejtë në Slovenia si. Valo, në 20 vjetë. Shta, ha? Në 20 vjetë. E, 20 vjetë ka nejtë pa gruja shtë.
jini rrit vetëm pa baba, u kanë qështu. Nuk po kona ndeti. Ja, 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 ja. Është baba këtë se unë kisha fol ndryshe me ty. Po është baba këtë. E lavë më së bot, e lavë. E lavë më së bot. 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 E lavë Ka fëmija janë zëtë cëllet zëtë vetit. Po, zëtë vetit. Fëmija janë martu krejti. Po, po, janë martu shumë më të në tunë. Shaj pa shaj ka menu unë e shaj jo ka dalë, miko. Qa ka dalë? Kusht ka dalë? A ki dëshmi? A jo ka kalzu fjollët. Ka kalzu aje diçka, po s'po jenë të sigur. Lopi ju ish dosh me jo kalzu fjollët, ren. Shka u konë mohabeti, që shukonë mohabeti. E jo me marë ju mu gërë. Po, bërë veqë që së qashtu, po ka shni pëhët biba. One me lofet grove, nuk isha nise, mu pas nisa shto, s'kisha me pse du me ty heq. Qashtu është? E shko një rrug tjetra, për pëptan ti. E përshkak që përmi tjelu sanët, ko mortu me pse du me tyje. E për që ato, one po du me ty me pse du me ne kalzu sa që shka ndohet gjorja. Qërë? Plaki mirë për thët. Ha? Plaki mirë për thët. Ja, që tash nga meko? Sa tash me kdej, tash e mas nuk e di. Puntore u konë bërë. Ja ti me konë gjithë kësmet. Vlad, më sëgote, Vlad. Më sëgote është të angullon shka po thotë, të anjë nadine shka bujna. Puntore u konë sa dush. E respektush me sa dush. Gjallnike po. Dzonë të vjërë që betë e beja zotë dhe ke kam kohë njëtë. Musa shpuna që të 5.000 frank që e kështë dhonë plakot rasisht. Një rrugë për që të 5.000 frank. Ja kur ato i kini me halal. A është njërë se ma njëkes. Ja. Për qka o burë, qka o problemi, bro. Shere, do fjallë se i kam një, më ka ndalë me sahi. A je sigur për këtë punë që për fjallë? Fjallin e manë se për më vjezë zërë mi ju thonë, po tash kini arë për shqitë punë, për ju kalëzëj. Fjallin e manë nuk e kisha pas me manike. Ma. Ja, po, po. Ma. O, dhondë, rapit, dhe që për fletë. Allohi, bilohet, allohet, pe di fort mirë. Jo, ty bës jetë e di heqë. Shaj djallë me hundë shtrend, e aj djallë i kush. Ja, ju e mësë. E, men që djallë e ka pas rëdzue, Europi balkonit e ka pas thy hunën, e mon, men. Qështo më kanë thonë, unë jam konë Zvicër. Qështo më kanë thonë. E të pas kanë rajt edhe të herde me ka. E nuk e di. Pra, me shëtu fjallë. Për ti në Zvicër po thu, kur di e kon burri mirë gjithat, ja? Si e shku me kënas, ke bo, kur gjohas? Këto fjallë tash janë fjallë tjera. Mas keqëtë në fjallëve, une me rritë fmit huj, e grunë me majtë në shpi, jo. Po, e ke bo adë në në thmisë, o dhondër, i kesh. Nuk kishka pa në të adë në. E vlatë, mështë qëtë sa. Bonë, bonë, më shabë të thamë. Te është mirë, fjallë të porat më ndatë më smiqit. E të fjallë të më ndatë porat më smiqit. Miko! E me pas kujtë dhe shka fulë. Na rrimë sa dush, shtë. E më gëmë të mua shka pa të thamë, se ta këtë fulë, janë ndëshme ngu. Se jam pak maj vjetër, se që është vje e mërë nusën tonë, ose të abinë? Jakur! Jakur! Ma, aneja, jakur! Të abinë na, më zvarsh me morë, se më së më zhërë. Kur? Ja. Manikja mo, me shkelë koma e sojna, në shpiteme, jo bo me ditë se... Jo be po! A? Jo be po! Jo be jo pa shazorë! Jo po! Ja, jo. Qështë do një ashesim cekin, qështë do një ashesim hesopin... Gëllonë që do nërlën e ty qikën së ta kom dhonë. Asë në të kom një e kushje. Onë ta kom një vlavin të në bibës e kom dhonë qikën tem. I në konë shuk. Bibën pasën bibës e përzinin këtë. Jo për përzinë, sa ti ne kom dhonë në qikën, jo tyje. Në bës ti në një mnis, ta kom dhonë qikën tyje. Kështu që onë i kom një di lofe me vlavin të në. Ti ma thit lavin të në, ose përshkujnë anë të ajë, që është du shbanja? Se dija është aty, shkoni banë e shka doni, mo në shpiteme, mo s'kin e shka masë. Më stuja është të dhondër, se se po, ja me ku kry. Ka dalë, se ka va kje punë. Ja me ku kry. Te vërte tu e mija njerë këtë punë. Qo bom ka dalë? Sa doni rrët. E te rre këto se na vim në apet. Se vim në apet. A në një rejone për te shpisteme, s'kam ku shkoj, ja me ka. Ku kry. Hajde plak, ka dalë se në e që t'ke punë. Po, me gov kësmet. Fën të me bivën se ki majaran. Ato e gojnë dosë për kokë kreje, se mësë përzirë që përzirë. Veshën në esen, të përzirë që atë heranite. Se to e kam shakë për kokë kreje. O, pipo! Hajde! Këtë e bivë për pohesh nuse. Pa në hame qënë se kuj ka posë dhe qënë të shtirë. O, bivë! Hajde, burë! Shkaj të bo burë i plak atë, o, bimo! A? Shkaj të bo atë? O, të qilit, vëllë. Ha, gjë dhe ki posë, shtote. Hata, për më shtyjnë pak, këthuj këti gjollin.
Na, jes më shri, na, dhe gullim që të si grani ma betë këgja të rame të mi, kërë e bim. Këmë të jetë amik, e e si, në më shkajnë ju. Që, në më hafte. A për lëllës? Ka pak. A për mërzitës? Ka pak. Po të kanë dhe drejt. Pikot, ja paski që paske orë të une. Bëllë ke ma dhe holtrim, ka mirë të cetë, po vini për shkërën të Martini të qika ju, të une ju. Te dhe që këna posë gjera në një bitë. Po, si ta e mirë, që shie, a jesh nërsh, ha për dhem kryta, të shta bini joki. Koma, po bërë. Hadë bërë, unë që ratëm. Jo, dhem nëjkon, jo. Jo, po, valla ka pak, po, po, ta shti pjesnija. Shka me bërë qështu. Bim që shie, be bim? Shnësh, jena, rahat, jena, mirë, jena, sabam, sabam, po njemi, jo. Dë, tre numër. Që që shie? A e të mujtë? Me një farë dure, valla. Me pjesni? Na, na, mi, te që i kipu me dhe? Shna shi e në botë, që bërë? Ah, ti, e di, e bre, për tash. A të rritu e ta. E për tash, sa me botë, që shi e ti? Që shi ki familin? Mirë, kesh, në sa rrat, mirë, mirë. Me ata një, pa me ata lozën, me ata... Sa bërë për njëm. E dhe tja? Një, dhe, tre, që bërë të, pa, pa. E, për shi ki me botë, ju bërë të ajni mirë. Mirë. Ajni shnash? Mirë. Ajni rrat? Ajni Shka me bota, shpi mi e spritët sen. Bim, ga, bim, se më pas ka mormolin me të povë. Edhe mu. Këtë të tre video për qëtë, së knapër. Me babën të një më konë më split, pak, pak në marë i bërë ushtarë. Po, a? Po, e pa të më rejni basanec. A, pa të kaldri dhe për të ka pa të më bërë. A, shakon kërë. Po e ti një konë atëhera? A, na. Krot ka vend që lëshë. Po, tash. Dukuj për shkaj në orë Me se, me se, jo, jo, bim, jo, bim, jo. Ja nuk e kuriti shpinu. Këna orë për me. O, bim, këna orë për punë tjera, bim. Imra, ngëm. Ngëm, bim. Imra në hom drek, kësha ka qëllu. Bim, qaj, tani. Të rrit njëra gjithë mund ikonin dërshëm, për se sana, për ngëm të mund. Dhe që këm të gjoni vjetë mërë në këshëm. Ja qëjon me koli. Jo, ja, bim, jo, ja, se këna orë për një punë shumë Me koli qështë. Ja, po thuj që i gjaran bobe tem, që shbë thuj që i fanje. A jesh nësh, veç pak bache, ti ma i rije, që shi i balajnë. A jesh nësh, kur që ma shesh nësh? Lije komën që tërsen jam katastrof jam. Habat. Në ka do dhe zes dita, bib. Habre, në i biloa. Se bobe në ki që të farë. Aaa, nuk shumë pekë. Mësë ka bova kime në i këshia. Ti shkon këshia në nërësh i kësha pas pun, me to i kësha doshëm gjeto. Shnet mi thonë pjaq ju ka duk, qaq ju ka një rëzë. E lodh i vogël t'ka bot folja shumë. Se lëmi bënë atë ti, nani. Nga bim se po në ndër prej në bisedën për po harre ku bita. Ti prej fshin t'liga se shim pjaka të mi. Falem e ndërën, nga bim, nga bim, pëtan nullë. Ti shkon t'i kusht tjetër, ku shi që pëthu te, se kësha zgotë shumë se shu që zotit jam ka vablave. Në më lërsh, në i masë në kushin. Nga bim, nga Nuk e një, nuk kom një veqe... Unë e përduzon që i rallu pak e ditë ka shopi pleshnije se ti i ke matë fjallë ko gjë shumë para se me furë bësh ka të bësh dhonërit të në vlavit tem qenë më si thuj a ditë se nëse o vlavit jem qenë i bjen bja ju mu konë kodër po kështu që amonin të kom ma ashtu kështu të nëmnuar kështu mirë për të rënsitra po? Po, po bim, kam bim, kam dasë për kreje ma piglot shuq kam dasë për kreje, për që ato jena me besidu me ty kështë e lavet, s'han ke lav kur qysh ja ja, dhe njëherë për fillimit ka lëzëm se s'han s'mora vesh shkaj tu tosh me thonë, o mik o mik jam, o shuq jam, se mik ju ma shumë shesht kam, gom pare se mu konë mik i nga konë shuq lavet, gom, lavet, ma kalë shuqikën edhe qëfar, arsyja qëfare ma mi më smeni Ma mirë më smeni. E jarë me bëhajgare me mund shtasha, po të kalë të drejtë. Mollin pas ka marë që po të shëpë ti. Me kësi hajë, këtu që nga më hajgare, këto punë nuk janë. O, bimë se në të bëhajgare heqë balojë. Nga më ti në më kalë qumër e qikën, pleçni. Kushtë të kalë që qëllën qikë se ti pesi ki? Lavet, Martini. Jo, jo. Ma nike në kalë që, o, bimë. Jo, baj mu koni të shumë, se kënë shumë mati, ku në këmë thonu, Je, po du me thonë, vlavi e, mu paskoni një shumës. A i mëtë që i kishë shumë, po qëfar ata si bilbyla që shtu, vishë qofëm qofërin. Pa që sa se ke po vlona, e konë hishte vlati? Gje, mështë ka bufësha, asë që
son. Edhe s'pë di që? Edhe s'pë di kur gjithë, ja? Nga një, po s'pë di të sanë, unë se po këtë që po rajë, unë. A këm rajt në herë pjesë që këtë gjallë dhe të shtiri. Ta i dëmë më qitë. E vlatë që të sëve, e vlatë unë e thashë, unë e fulli për thamë të ndërhin, ndërhin. Kanë rru e sopët. Kanë rru, Miko. Gëmë që ka shumë të... Po fullin gjemë para bobës, gjemë të mi, halo para mi e, në guzojnë me full. Jo me po! Jo hiq! Jo me kondi! Jo me edhe në to, nga shumë për to! Po, me që shumë! Gjem të mi me pshurë, zguzojnë pa më limpi mi. A nëse po, gam se... Fëllë, fëllë, hajtë të të ngujëm! Te edhe që kom ma vete, one qikën tam, nuk e kom ma vete tam, për të kom ma në ty, e se të kom njofë për burt mirë. Mu më bakëm njëri, për të ti. E dhe, masi me ta se në mjë së në mërë më vesh, se s'han ka laf heq, a i ha laf, a bëde, po... Ai pak umet me këtu, pak me aqi, herë gjërmon që ju ka rëtloha dhe gunë. I ka harrua ditët. Ai vlojët mu s'ka bo, ne i gru ngërbet, a ke një gjonë, dhe gjonë. O bat, sytë qënë me po, vesh për me ni, i rom ka i rom, po kërkasin shpi. Unë në pletë kom këtu vlazni, adin, qëre bat? O bim, shto me në vlazni që për mene. Për thëm, Miko. A mas më përsinu va? Ja, ju, po s'fati në goshka për thëm, vitin alijem. Një qinë behone i kam, a më miki në bërë kurse të rëthtoj. Masë së më të rathëta në gamë të ashtë. Faj. Qikën të akumon ty e për lo se lavin të fësë kënë njëftë. Atë pesë. Je keq që pithon, pesë që e ki vlo shko këhetë. Amo se dhonë dhe rëkim, bo. Gamë. I miri keq qaj më të në tonë. Ne se bibë, më sena tona, gamë bibë. Qikën tonë, ha. Po të përëzës, si mi kjoj që i na, no, pëdej na plak bashk, me shku me thuj ma vlavin tanë. E me orë me morë vajzën të e musën e vetë, ose jabina. Ta është qysh tek, te edin këtë fjallë, këtë prosi jamanat për talon. Dumë ma që amanetin venë. Te edin që ju e kryin. Apo mbje që ju i një orë në bërë temë më kërsnu. Ja, sa kërsnem bi bërë. Ta është jemeq natja, ta edin që ta është jemeq. Hajgore nuk mu dëkë, po nuk mu dëkë ashtë shumë për një meve që ta është tip. Te për më keni qitë pozit A, po thu sahi jo kje punë? Sahi është. Ma u brë. Se s'kësha orë korënë për këtë punë. Ma një breshka një ta më s'ni i fësha më s'po fësha korë ma. Së mërzet bimë, zedi që mërzit është. A, vlavi e me bo këto hëna. Ja, e ka bo. Qysh bre mu do pi gruz gjem. Të martu mere i e me një pa me mesa. Pa i paska lujt krejt bre. Pa që edhe që, qysh? Se bre ti si bam qysh? 30 martes o mik, 30 martes. Pa aja gru mi pas bo, shka mi pas bo, bo edhe me pas zonë nashta me nej kun qeter, u kun dosh me pshirë sytë hotri ti e. E di shfar burri e ti bre, me ta qitë shtyru në zirë. Vlavi e me ka bo këto. Dhe punën e bërnit, shka flasë me bërnit. Sa, s'pas na ditu ne, a s'pas na ni për këtë far punët, tash po një për juve, haj me dhe tajsha pas ka gjithë mund plesni. A ti dilë dhejt e vlozës e ki i largë, bërë një ndrenja dy lofe, kështë që pa tha. Ja, unë me qëtu. Mësë rasësh ka gabua, kanina i lahë pa lidhje pe këshive, pe maholle. Po, se halë kështin. Ka e vetë sa orë pe Zvicrës, ka më ujtë me bo që ashtu që po thëtë e vlojt. Edhe e, kje punë përët para 30 vjetë, e vlojt djolin e madhë, zdi që a thejke për të mërmë. Po, jemi, so, jemi, zdi shka na... Pa trikmina? Po, pa trikmina. Shka tha për gjollë, bre. Tha, së është jemi. Tha, qysh, tha, qysh, tha, këtu? Që ti në erë nejë? Po, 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 pas ka lujt kretë, pas e kiti djolin. Po, mërja, unë kësha zemër në ati, po, so më ka qupora i mu tinë zemë për zvetë më në zvetë. Kur si harë, nip matë mirë në këmë ato. Qu, bo, pëse, ti shko fëllë, me Martinin apo të presëm këtë? O, kryu, ba. Qu? Të kryu me ki. Bo, bajte mo, dhe ti. Unë gjithë për presëm këtë dhe dhe kërë. Qa, shtë më gëmë? Hajde që uve, një vret pak, se mes lafi e ishe ti. Mi për të cilë, ja. Babë të rëzbëthëm që këtë gjallion. Po të shka me dobi? Po më që farë deregje pas kërë. E, babë e... Deregje në ma vunë fu në përkët. Sa sprova ti ka pakarcy, sa heru për të qi. O, nesu se ti s'po dërëj që a buë, nesu. Një pa, cali. E, po kesh ka njëri për të. Nesu mu s'kesh e që. Rënë, su si në bërt ju. Që të për pritëm da. Që, edhe bo ba që tukë. Që ta shkoj fulli me ta, të këshimi shkasë. O, falem e nejë dhe vratë. Ja, se më bënë vaki i botë, që kjo, mu më plisni. O, nesu se di që farë burri jeti. O, në, këtër ka hu pula këtëja, së për dhjetë ka me shku aj me detë, haj, haj me detë që ka më ka gjithë, ha mërë e mikë, mërë. Këta tri. Këta tri. Këta tri. Këta tri. Po, po, ja shkruva, shkruva. U ma mirë më s'mu konë. O, et, et. Ma mirë, unë e më konë i dekë, se që e prita që to. Kusë farë era unë i të kese paske, bre? A, Martin, bre, pysë, bre? Ola, vlatë, të ka të dhe mirë. Kru, ku që farë të loshe kështi i vetë, në Martin? Me do është tonë, ta shukë që ndurën ta, me do është të nëzirë, me do është të shtje dhe ma thellë.
Po, ama shtë në u. Kusha? Pa, dili herë të dili. Kusha? Dili shko shborë, dili jashtë. E që, mësë reparatire, largohu. Dili jashtë të gjollë. Kusha? U? Kush je ti? Kush ka hiç bir lavet tap? Opsa, Ömer Tini mi ya? Ha, ti ya? Hadi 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 İmran. Şka, ya İmran ya? Hadi hadi İmran. Şka, ki sıka poçim pra. Ha? O kam kthimus me mjoft kush. Moje çshtu. Se? Bes ka bëk ti po. Se spërnjofsh. Unë s'ni ofta çit ka. Po, ti po ti kush çat. Hadi İmran. Ya İmran ya. Hadi İmran. Ya ya ti ya. O vetes me me dol po. Ma sak, ha se po çshra ne kush. Hadi hadi se no. On kush to? Hadi. Jo, jo, super kush. Po, jo, hadi iman, hasi. Ko, ki, bre? Ani shte një inkejt, hadi. Ani shka pëset një inkejt, am ki mu këtë, më shkët si mu konë me. Ngëm, se ke, ke aj, boba i manikjes edhe dove manikjes ken ma herët, se e kam shumë manikjen. A? A, i kam shumë, pa? A? Ja, pa. Ja, Bacabib. He. A, u shka në paske bon. Ja, mas që atë në fjallëve, Bacabib i kam thonë ti, mu dhimon që atë shole, mu ujshë atë ku ujshë në one, jo, mo. Ja, ja, pa. Pa, e shka posë nevoj. Ja, mas që atë në fjallëve, ja. Ko ke gutë, Martin, ko ke gutë, Martin, po të kalëzoj drejtë edhe të thashë. Sa, se din të jasë kalëzova? A keshën e shumë kalëzova, sa, Martin. Ja, ja, u kujtë. Nuk të shuët gruja për një thmi pëse së juti. Ja, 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 ja. O, Martin, nga shka po të Si më s'dollin të të banë mërshu, për një nuk të shumë. Qa, të jem me përvojti sa hidin sa në tase, amon, ja, ja, Bacabib. Ko ke gutë, okay. Opa s'ke hongër kjepën e aton na, kjepë shkupit. Shka e rrë? Për tysha për s'ke bon. He, shka e rrë ti? O, kështu nejtë në loqëkë. Po? Që të tush tuk tuk noqën e. Dhe që të rrën ti me fmi gjithi? Kur më kanë hinë dy vetë, hap, hap, në barë. Kur shkena të mërë? Hojna? Ja, të shkën konë hojna. Po mos e s'ti të ba. Hajde. Ja, se, aty tu ka kanë. Nga. Bab gjyshet, me gjithë një gjallë të vetin, më rronë në bërë, shkam tha në ta që të shkam të honë, tha ne kanë shumë la vetë grunë, më shtë 30 vjetë, ja, nina, jo, knina, më më qitësu. Ja, ja, s'ka që hina mana. Ja, ja, s'ka që të se më Bacabib. O, kur ma ka shplu mi këtë, kukin, altijen, Që ka që si kam kishë. Unës, aja pajtes, ma, në kovë se t'ka shu mu pajtu me mu, Bacabib. Në kovë se t'ka thonë, me shku mi thonë me e këthuj manikjen. Unë e nuk e këthej, Bacabib. E në kovë se t'u të shteja pa fshorën vetë. Martin, më s'fëll pëse e me mu që t'ashti, e për pëllu në trimi së në t'një ty. Që shka për të thënë? Bab gjyshë jëtë që shka më tha. Shka tha? Ja, e mërë tha pet, qikën tem. E të bjenë shpinë një. Ja tha, i qëtë 500.000 evra gjusë milionin dë. Ja tha evra s'kejtën e. Ta! Ta shti... A i shku nervoza? A. Po t'kallë dhe drejt tri herë dhëmë të por flok i kanë qitë. Nga slima i qitë. Kau. A i vlovisojnë e ki cigunën. Kete kishë qarë, shafë kishë. A po thë, a shmarë me e këthy, Bacabib? Ha? A marrë me këthy? Jo për se si asë i pare asë i mërë. Për thua? Të ke funë i grojë. Po, mërë. A tha kryhet me pare asë është? Po, mërë, lyje bukën me, se jove hajtë. Pse a? Që sa? Valla po, nga mu. Nga mu ma mirë po. Jo, jo. Që i ki, unë e po të kalëzhej drejt për si vlo që të kom. Dhe ta gjusë milion i lëpër, unë e prunë në 250. Po, me pagu foshin e zezë, me pagu me pare edhe plus marrë me pare, shuqë që ki e si të kjo 250.000, unë ta bona, se 500.000 lëpëshin. Një paqë, pja u jopi e pelëshoj në burën, se aj bab gjyshi ti tha, e kish marrë bedhe zhulletin edhe shkumën, tha për rrungë ashtu. Po, pas qyrëm. Ka të kujtu, shta i den, rejtë. Ka që kish bërë, a, shehë vetë, a, po. Po, e po, jesë ke ma herët këtu. Gjoli vetë e kruj, kësa mu i ke shpinës. Ja, po të kalëzojnë, ishin qortë. Sy gjakë që që lovet lovet Fuj pare, s'ko thuj ama një kënë këfene, hajt të hadreshim, ose po thuti mi a fol falje Jo, allo, ata ishin zi, than, edhe paret në ep, edhe gru në këthen, jo, jo, tha pevrosën E këshin bo njët, e këshin do menin, unë i thash, ma tha, edhe ty i thatë vrosën Qërë allo shka për të thëmë, unë e këm bo menin dy shka, për hatër tonin Që t'ka shko imri Kur gjos ku mujt me bo për ty, dajmë të zezë atë këm pru, dajmë të loshe, ja, po dajmë po vrona për ty. Jo, ja, marrë, ja, po, ja, pa shazon. Tu mjavë qi gjykë si nejse, si komfort malë, po, kom i thonë, raportit e soqmen, si mi të shkulli,
A, për ty, për desh ti, re. Shka, ja, ja, për të bimë, për të bimë. Ja, ja, kur njët, ja, ja, kur njët. Për du me ta dishmu. Ja, ja, kur njët. Që unë shretën e jo për ty. Mësosht. Shretën e jo për ty. Ja, ja. A ty du me të njërë për bilo. Mësosht për pare. Me pare kryhet. Do, është ujde ta këtaj. Ti një dintar. A ko nevoj minjeja. So i kishtu. 250, a tho. A i kia? A ban pak malije, barbur. A kim për për vetën e hongëshim. Fuj këta resonte. Qësh ba, qka që lek po ka të zohë e sa? Pa shta? Edhe pja vje portë edhe pja me rubin. Ja! Po, a thoti mërë, a thoti mërë. Po, Martin, unë e thash për ngëm. Shka kishe bërë ti me pakon, ti në vendemin që ta shtu? Që vishë ngëm unë shka të mësoj në fund kime fitu. A? Shka kisha bërë una? Po, shka kishe bërë ti? Leqë që kisha dhe në porët, pas rubin që kisha kësi. A ne asone mërë? A? Asone, bere. Pa zëtë jënë ta edhe thuj, mos ma bje këtu, thuj se ta vras pushë. Ani. Jo, për he. Ani, më kafë si zëtë, veç ata ka me vro. Ti e ti shka. Po prejtë, opë ca bimë, opë, ka dole. Shka shuj, bërë që ty e në bërë. Po ti dreshje, honga, po ta se më duhuj për të anë fi jamer, ty e mos me këthy u burë. Unë si kësha këthy. E unë me këthy, ja? I kësha thonë pushka të për të burë. Dreshje. Bërë shka dush, po ti... Ja, zëtë, shtek se i prishi letrat e Zvicrës në kam. Ti e O krypje e pëqesh. Mëse o bo mu kry me pare ndosh, pasa bim. E pjo pare t'u i pëthej dreshin shpje dhe hajt. E në bu më thonë, Rubin, s'kem ku e qujmë du të më bashore me mor, nga mu këtheje. Kthej mërë, ja mërë kthej, kthej. Pumë. Kthej mërë. Pumë li bukë në nasi që të thash. Pumë, hajt kthej. Nga më, tre dit. Harrot. Mas tre dite, që shkanë thonë, s'faka ti qu da tri o tri danë. Mos falë qërbesh se pasë. Po, mas tre dite harronë kej. Këta marë në promi, a thuj këta marë. Po, mas të shtishtë në e harronë i kej. Ampe. Po, mas e jo që fituva. Pa, pas një 250 mjerë. A, kja nisërëm. E jo shka kom ju bon në ju. Krash ma kom ju bon. Kom u, kom ju pështim. Vanu, vanu, bitbashëm, vanu dhe. Sa zhjem bitbashëm? E elba të bitbashëm. O, hajde bitbashëm, hajde. O, miq, a u mërzit. Rëmë. Jo, jo, hajde. A u mërzit. Unë që, unë që, bëtë, unë që. Alo, bibu mërzit, më të kalëzit se shumë e ke vanum. Ka që gati zgote dhe mua, se ke bëllë lomë më tje, që o bo. Shka o për punë ato, shta, përnaj kalëzit e meselën. Pas, për bibu. Hajde me bibu. Ka hufija ketë, për nashtë edhe që jëmë plakë i më rallovëq, po të kalëzit drejt në zërë që jëmë mënë. Ma kështë doshtë. Mos më kanë gjallë që të moment se sa që e përjetuva dhe stopë. Po, delë që shish puna, kalëzëna e leti. Që pas ka pjellë është. Me ty s'kam botit. Ti, ko ke pak asi, me ty s'kam punë. Te ke funit, reparakive. Me kalëzëna e jve këtë mesilit që. Falë, më bëfë tonë në kam punë, se ti se konë. Ti se konë nësë në bëbës tonë. O, kryja e punë, më t'ju konë. Kur më ka dhonë këtë qikën për vlatemi. Falë, Bob. Miko. Falë, bëj falë. Kështë të vlavi, ojë. Po? Fulla me ta, a i qiti dhe vetat kretë. Qa thaj pes? A i... Tha... Qka tha a i mës vetë për të kalëzit drejt? Cile ish fajtore, bu? Bia juve ish fajtore dhe për të kalëzit drejt plume, ja, spelon, bre. Kësha kish bojë. Ja, bre qfarte? A i bo, bre që atë e kua bo. A i tha, vlovin e malë Patriknin, nuk e kom tha temin. Gruja jem, tha, bia juve, sa ka nejtë këtu. Që se me marke në Zhvicëraj, tha i kishin shku lojmet, ku shi ka thonë? Te ki ka thonë, që shi ka thonë në zdi, i lozi tha 2-3 herë, e këshin po halë këtu hipi. Cili i lozë, bra Zhibib? E tash, i lozi filgjonin që ka posë në zertë ke, që ashtu me një komë edhe ka këtu, ti kish posë 2 jetë më zvetë, po nejtë. Bib, për në rënon, bib, me këtë fjallë, bibo! Allah, herën o bolë, për disë herën o edhe për familjen tënë, për shpijen tënë, se s'na ka bova kini me fukaroj në konë, a mo që si sanë s'këna posë, po tash kur tash ti ishë rrëve dine flisë në shpi, shka s'gjonë. E këtë habe, kushta, a thu kushe ka s'... Lavi jem, tha. Kushe ka lanë këtë habe. Kushe ka tha, këmshu se, as për hajni, tha, se këmshu, as për zoj lak, tha ju, vish për që tonë. E ti e di se kështë din halëm jashtë rrëve buzën tonë me liqet, ti e di që gruja rrëshuhet për tri sanë. Për hajni, për zoj lak. Borë mirë jeti. Që kja është mi kë, po une këtej ku mujta me propunën, hatërimi qasijës që sa vjetë, edhe shqyqë që hala është muhabetja i këni kalëzune i kuja,
Po bre, që mi kalzun anaj kuja, njërti. Aha, haj kalzani, aha me mu, që shmë, për normal që s'moni, që shmë qëtë lafin, bia jon kukëtër, për dija to që valha. Pa je sigur ti që ka faj bia jon, këtë farë pune. Vëlloj me fjallë vëllave tam. Para 30 vjetë e po falë një. Me fjallë vëllave tam, për kaj ka në robi bo. Aaaaj, gjollo, shko një vetë në ato. Ja, shko, kësë për pikësa ju dhe. Nga, une, si mik shpije, që po du me lonë këtë farë muhabetin mes dy familje, temës edhe t'juvës. E pruna punën dinë një farë momenti, masi kjo punë kryhet me pare, unë kësha thonë kryhet këtë. Farë pare, o, biba, jetë di që jetë thonë. Jo, une, ja, se mu së më vynë, unë për pare sërnoj bocit. Unë të e qëto fukaro, fukaro, po kryt për pjetë. Po qëfar fukare e ti o bibë, qëfar pora që e të thonë? Ma si hek ma që dërë, bo, që të se vallohi? A ke dërë në vlatë, a ke dërë në vlatë? Po të bërë bobë, zëmë të rënë e ke marqeni. Nga. Me lo këtë farë punë, këtë farë morë të juve, të familjes juve me pare. Mu së është morë e juve këtë farë punë? Vallohi, qërë tash, pëse për më pështeni me shkretu? Moshtët si bjen mesi, edhin? Grosi bjene e punë, për nejsi. Ma është ju që ka nejë 35 vjetë zekër. O, bas! A morën për mjerë onë për ti e se këti kësha kalcu, ja kësha kalcu venë. Më së të qartë ma shumë. Sa dhe mu trutën të vlu. Nuk o kalaj asë për mu. Në plesnit me morën, në bërë miki, me këshirë ma morë ftyrën, qëre patë. Nga mirë miku. 300 mjerë për li vlavi jemë dhe onërë ju. Sa? Sa? 300 mjerë për thot e bi, ka e në unë për Dhe bi gruna për të shpi. Jo, mërë bi farë 800 mi. Ka ka po e zes dhe i da me shku në mbërë në pleçni. Qe? Me ta prua të lavin tonë në gjenon. Sanak. Se që shtu pili pështi jo? Nga shna për të thamë. Unë kisha thonë se ta do të miren pasha zotin. Më mgu mu. Ta shplaki. Më nëma ki desh që ty. Edhe ta lëshu të qëtimi lëshu sapunin. Më mgu mu e nuk shku në bërë. Po ti e din apet. Ti në të se, din që e ki. Ti ma i furqi, ti e përbalon. A vëllohi mi ka. Ja, jo le ja. Ja se së në bërë. Të li farham shore aty. Qika që, a për jep 300 mjerë? Jo, së për jep 300 mjerë për vesh një plon kop krej. Se dë nuk bëm për ata 100 mjerë gju. Anë, qështë tërë. O, boba e, bojmë një farë punë na. Shkojmë dhe të dhondrë i bojmë në rëjmë një atë vilofe. Po, ko, kësme, së teme që tu e vlasë. Qu? Bida e pizën eve së në hecëm. Po, po, iza pizën, që të falim një shumë që ketë. Për me dhe pe ti, e? Tjera e, tjera e, kësme. Hajtë, bërë në shkurt që tu. Po, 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 ma shkurt. Sa ma shkurt që ashtë ma mirë. Anë, hajtë, për të mirë po fshëm. Sa ma shkurt që ashtë ma gatë. Shihëm se, në ashtë të shihëm së shpej. Po, në sholla, po shka me bota, shune, hajtë. Kajtë, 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 A, ma një pashtë e renin, palja bibes, naj, saba. A, kof, kësmet kë. Musë gud, Bob, ti si pëtë sili, unë pëtë rehi, mirë. Aja, te vlad e krim te jone. Kë, që së jam, sënë jam zera në i pore, bëllë. Bëllë, thonë vetit nënç, bëllë di, me drejlë, me drejlë, që të stita. Bëllë, bëllë, pëshë një 50 mitë, të këshimi që përshkën të fësdota. Të këshimi apë rejnë shumë, aferta. Ta është shola e rejnë, se për mua ma mirë. I lipi parë që e kanë rejnë. Ti i mrena se tonë ditë më ka shku qëtu silë për silë kryjtë se më të ditë ku e këmë. Kukë? A, thua ka qilë që e punë, henë unë. Nga e vlatë, a më marri fort, a? Se... Me rrënë, po ti në zërë më ka dole, unë e ti s'gjive. Ti s'ki nevoj me më lëvër. A, që ta është i ka dzenë t'ina. E, që ashtë? Pritja unë Dile që janë, dile! O, Martin! O, Mik, o, hajde! Hajde, dhëndër, hajde! Hajde, dhëndër, hajde! O, Mik, hajde, bërë! O, Mik! O, o, prinsës vëllë! O, o, prinsës vëllë! O, kësa e manikë në kur dushë, bre! O, kësa e manikë në kur dushë, bre! O! Shëmë, shëmë! Qashtë! Më kongë, më kongë, se këtë si bërë. Më të qenin! A, qenë, vëllë, ndër i unë i di, a? Që shapullë, në shumë mëtërën, a? Së po dikën me silë këta. O, thajën e bërinë, thajën e bërinë. A, qashtë, në foka jenë. Qashtë, dullë me 250.000 evra të bota. Tëk, qashtë në këta, këty në shkaj e thëmë, Martini më ka që, për mja o falë, edhe me këthy grullë, 250.000 evra për javlip, jë, Këtë punë e lanë veç plumin. I shtinjëm dhe të ashtë, edhe ma zinjë, he, mërë Martin Qanim, Martin Pisi, ty bële këshë mje, e din, hajtë greju e te për dhe suzë.
250.000 euro ai mora pe Martini. Tash edhe 250.000 euro këtë. Jo ti, që më ka njës më morë. Zdo epizod, 4 epizoda ka 250.000 1 milion. U bona milioner. Me 2 euro, thamë. Që ka pas fajaj, që të zahri ka bu më dhaj. Me 2 euro ka bu 2 milion. Na fok, hebi, pa një thirë në kom. Habi bo gan koli.